edhe pse bëhet fjalë për një qytetar që ka origjinë nga Maqedonia e Veriut. Konkretisht nga kush, Abedin? Nga cili qytet, nga cila zonë? Aty është përcaktuar, do të thotë nga ajo që kam lexuar në mediat austriake sot pas, bëhet fjalë për një identitet i tij, është pra identitet, përkatësia e tij identitare është identifikuar dhe në atë mas që flitet vetëm për një shqiptar nga Maqedonia e Veriut, ndërkaq lajmet e tjera të specifikuar nga cila zonë, nga është nga Maqedonia. Jo, akoma nuk është specifikuar saksisht, edhe pse lajme të ndryshme qarkulloj se flitet pra që vjen nga qyteti i Kosivarit, por akoma mendoj që është herët për të identifikuar dhe përcaktuar saksisht edhe me emër dhe mbi emër, përderisa nga mediat austriake nuk ka ndonjë identifikim saksisht e prej cilit qytet vjen i dyshuarit për këtë sulm terrorist të planifikuar. Por për fat të mirë, organet e sigurisë pra të Maqedonisë së Veriut kanë një bashkëpunim bukur të mirë me organet e sigurisë të shtetit austriak dhe besoj që shumë shpejt do të identifikohet saksisht edhe prej cilit qytet